Rama, miqtë të Spektrum. Në emisionin e sotëm, unë kam bërë një intervistë një prej vajzave me talent, një showgirl këngëtare, po pa tjetër edhe pjesë e asaj rinie e cila po merë si të thua është ashi në dorë edhe fatin e shfaqjes, fatin e humorit edhe normalisht këngës, moderimit në shfaqje. Ajo është Ketlin Pjalmi, e cila është sigurisht vajzë e re, por normalisht ajo është një vajzë me karakteristika dhe dhënat të shkëllqyra, por që ka kohë që është në skenën, jo vetëm shkodrane, në skenën e televizioneve dhe pa tjetër me këngën edhe shohën e sajtë. Në fakt, intervista e saj bëhet mas drejtimit të asaj shfaqet jashtë zakonshme për nga gjatësia, por edhe nga të ftuarit, e cila u bën në teatrin Migjeni, një festival humori me të ftuar edhe nga treva shqiptare dhe nga, po themi, edhe nga shumë strata të dikurshme në momentin kur tashmë realisht kemi një emergjencë të jashtëzakonshme për mbi stradën, për mbi njerëzit që realisht aktorët humorit janë plakur dhe që do zëvendësohen me brezin e ri. I ka marrë një intervistë edhe për shfaqjen e Arian Çuliqit, për drejtimin e saj dhe për mendimet e saj që ka në përgjithësi. Pastaj do të keni një pjesë të dytë me një narrativ time për murin e Berlinit. Para pak ditëve ishte 30 vjetori i rënjes së murit Berlinit. Është një nga themi pjesët historike më të rëndësishme të Evropës moderne. Muri i Berlinit ka në brëndin e ti historike luftën e ftoft, ka përballen me disë dy sistemeve, ka ndarjen e Gjermanis, kombit Gjerman në dy pjesë, ka tragjizmin, por pastaj ka dhe fitoren e madhe të demokracisë përmi diktaturën. Në fakt, janë shumë pjesë të rëndësishme të murit Berlinit, historisë ti, të cilat unë në narrativin time mundohem gjithmonë si pjesë e historisë ti të sqaroj, por edhe me syrin e një gazetari, dhe bashkë me narrativin time në një dritare të vogël, do të shikoni edhe pamje normalisht të efekteve të murit Berlinit, njerëzve, tragjizmin dhe fitores madhe në vitin 1989, kur ky mur ra. Pikrisht është historia e këtij muri që duhet të ne japi të kuptojmë të gjithëve kush është regjimi dhe kush është demokracia. Sigurisht që edhe në pjesën historike, demokracia është një diçka e papërkryer, ashtu si thotë edhe presidenti Kennedy, por ama diktatura është diçka e ditur, është një diçka e qartë, dhe sidomos, tashma edhe me murin e Berlinit e provuar, që kombin, shtetin, njerëzit, shoqërinë, i marrë nën presion, i marrë nën terror, i marrë nën vrasje, dhe i bën jo të lirë. Ndiqeni të dyja, si intervistën me Ketlin Pjalmi, showgirl Shkodrës, po njëkohësisht edhe një nga vajzat më me talent, pikërisht showt, dhe narrativën time për mbi murin e Berlinit. Përshëndetje miqtë të Spektrum. Këtu jam me Ketlin, është një mike ime e emisioneve, është edhe një mike juaja e teatrit e shfaqeve, edhe ne do flasim bashkë sonte dhe Ketlin për shfaqen e fundit, për atë festival, nuk e di si ta quaj mirë, po po themi një karelatë e madhe, numrash humoristik të organizuar nga Arian Çuliqi, nga estrada e Shkodrës, e drejtuar nga ti dhe një kolege, dhe në përgjithësi e ndjekur nga një themi popullsi e madhe artdashse, një publik artdashse, si ka
Shkodra. Ketlin, në fillim, si e prite ftesën, dhe e dyta, është e ranta drejtosh, këse radhe ti për drejtoje. E di që duket shumë klishe, po them se besi e kam shumë për knaci të jem në emisionin tuj, po unë e kam e tamam shumë knaci. Dhe di them se emisioni që bam bashkë herën e kalume mund tjetë një nërë emisionet e mijat preferume, që unë e kam rrujt tek highlights edhe e rishikoj shpesh. Kështu që gëzohem që jam pjesë. Përse për këtë aktivitetit, ata vetë vendosën të quanin festivali Alb Komik, kështu që kështu po e trajtojmë edhe ne si festival, sepse ishte një mozaik numrash publiku edhe i ka pa, si një pjesë e tyre kanë kënë të pamë si numra, por edhe prurje të reja. Mund them se ishte shumë e bukur, sepse nuk ishin vetëm të Shkodrës, ishin nga Peshkopia, ishin nga Vlora, ishin nga Kosova, pra, kishte prurje edhe nga vende shqiptare, po jo fiks noshta nga Shqipëria. Pa tjetër që pesha ishte e madhe, sepse nuk ishim shumë ditë në dispozicion. Dhe fakti që unë kisha edhe për të kënu, edhe për të aktru disa pjesë, po edhe për të prezentu, kjo noshta e bate pak më të vështirë, sepse është edhe pjesa e ndrimit, veshjeve, e llogaritjes të kohës. Kur je prezantuesja, ju e dini se shpeshherë duhet edhe t'ja kujtosh që është rrolla jote. Mirë po, ne nuk e kishim aq shumë kohë në dispozicion, por megjithatë mendoj se finalja doli mirë, pavarësisht se unë mund të kem noshta edhe kritikat e mia për Ketlinin, edhe e di se si shkum prapa skenat, por në skenë besoj se doli mirë. Sigurisht, tani që ne bëjmë këtë intervistë, unë do ta shoqëroj me pamjet e mia. I kam marrë Ketlin, i kam marrë me celular nga pozicioni në qenë natën. Por e ti kesh nxjerr dopt. Sigurisht, celularin nxjerr dopt. Ja, kish ke nevojë për vrejtje të tilla, sepse je një showgirl dhe bën punën, profesionin të ndë bën në mënyrë të, për mu, në mënyrë të shkëllqive. Pyetja që më vjen tani dhe ti është, mirë, dakord, ishe, është je një showgirl, do të thonë, edhe këndoje, edhe prezantoje, edhe merre pjesë në sketch. Po aty pas disa të ri, do të thonë, është guximi i Arianit kjo, është strada e Shkodrës, nga janë këto prurje të reja. Pas disa të ri, ishit një grup të ri, atje. Është drejtë. Duhet falenderojmë edhe teatrin, sepse po shpreh dëshirën që të ri të jenë pjesë, sidomos e estradës. Edhe ka kohë që kjo pjesë shahet fort që kërkohen të rritë. Normalisht, patjetër. Ato të rritë që ju patë në skenë, njëri nga ta është pjesë e teatrit Migjeni, tashmë është pjesë e trupës profesioniste, Fritz Selmani është i biri të njerit Alex Selmani. Po. Edhe Fritz është pjesë edhe e stratës, po edhe e trupës. Tjetëri është Ergjus Sarashi, Ergjusi është një fëmi, unë kam pasë zikur emisionet e mija të fëminisë miqë të Ketlinë, kam kajan diku të 6-7 vjeqe, dhe Ergjusi vite në emision të emin imitot personajë dhe portokalisë, pra ka pasë gjithmonë dëshiren të merri me humor. Mirë po, edhe tashi që është rritë, ka po të njëjtë në dëshirë dhe po pritet mirë, e shofë se edhe vetë regjizort, kur kërkohet një djalëri dhe propozohet Ergjusi e aktivizojnë. Ishte edhe Klodi, Klodiana Vata, Klodiana është këngëtare, këtë herë e provoj skenën edhe si aktore. Ketlin, të shi futemi këtë pjesa e një organizimit të madhë. Dakord, ishte Qulliqi, edhe me filmat, por edhe me regjizurën, edhe me humorin, është një Shkodran, pa tjetër që ka humor, edhe është talent vetë. Kishte edhe atë pjesën e ti, që unë e kam regjistru në DC, monologun e ti të autoironisë tipike e Arianit. Por ideja është e tillë, pyetja është e tillë. Jemi në fazën ku duhet një model i ri ose një, themi tash, një stadi i ri zhvillimi për humorin ose për estradën. Ne jemi mësu, Ketlin ti e sigurisht e vogël edhe normalisht takon brezit këtej. Po ne jemi mësu, unë edhe mami jote, bashkëshortja ime jemi mësu me estradën. Dhe i themi estradë gjithmonë, nërpo kemi një pjesë të humorit sotën. Që nuk mund të thush se funksionon. Është një show gjithmonë, dhe show është. Po nuk funksionon gjithmonë, nuk ka po të njëjtën batutë, si them tash, nuk ka të njëjtën logjikë të dikurshme të bërit humor.
kemi kohën moderne, kemi kohën e, e smartphone-ve dhe si pas te e ka ardhur, është kjo, do filloj kjo kohë duket, apo jemi apo më në mdyshje? Unë mund them diçka, e shof edhe në skenë. Sa doj që dëshira është e malle, që gjëra të reja të vinë, sepse koha evolon edhe çdo gjë që është e vjetër, sot duket sikur edhe stonon. Normalisht. Por publiku tek estrada e don vjetrën. Mm. Edhe kur ne sjellim diçka të re, e shohim te publiku që është thik me dy presa. Janë të lumë edhe me suksesin pastaj. Po, janë të pakta ata që e përçafojnë. Edhe nga shenjëna të ri është shumë problematike që edhe të jemi të ri, edhe të sjellim diçka të re, edhe të mos pëlqehemi, ndaj edhe krijohet gjithmonë kjo thyrja që jemi dy breza. Dhe jemi me breze bajagi me diferencë me njëri me tjetrin, se bëhet fjalë unë Zyli, Besa Frici. Por besoj se do ta gjejmë mesin e art. Unë për shembull personalisht në prezantim mundohem gjithmonë që të mos jem standarde, të mos sjell diçka të re, një formë tjetër prezantimi dhe shoh që prezantimi pranohet sot ti e di si edhe më spontan, unë mundohem mbaj lojna me publikun. Nuk jam dhe tani para jush, pavarësisht se karosi që më kërkohet edhe e bëj sepse duhet ta bëj. Por kur është në dorën tënde nuk ndodhesh ta. Kush do ta ketë këtë guxim, këtë lind, sipas të jetë? Kush e ka këtë guxim? Kush do ta marrë këtë guxim? E di pse e kam fjalën, po të flasim tash drejt për drejt. Ky lloj guximi është marrë në pjesën metropolitane, bie fjala të Tiranës. Edhe ti e di shumë mirë, ashtu si punën edhe unë. Në një farë mënyrë tentojnë televizionin dhe kështu mirë, po tash kemi një pronë e cila është e madhe, një pronë e madhe që është teatri. Dhe kemi një pronë të madhe, cila është estrada, cila duhet pranu, kam marrë goditje të madhe, kam marrë goditje e erëzat, kam marrë brezat e dyra, kam marrë goditje e mënyra dhe të bërit humor. Njëkohësisht, kemi një publik i cili është shumë i mirë, po është konservator, i qëndron të vjetës, ku që da marrë këtë guxim? Ku që bënë regjisori, teatri, ka strategji si pas ti, drejt kujt po shkojnë, drejt kujt zhvillini? E është shaun, sincerisht, Mendoj se kjo do të ndodhë vetëm kur artistët që pëlqehen dhe publiku i don dhe janë mësuar atë frym, nuk do të jenë më pjesë e teatrit, pjesë e estradës. Me keqardhje e them sepse unë vetë ja dhuron ata po patjetër që ja dhuroj. Por mendoj që kur ata të mos jenë sepse ne nuk mund ta bëjmë si ata. Unë edhe po të du të imitoj nuk e bëj dot asun dhe asnjëni prej nesh. Kështu që të jemi një kopje e shëmtut është e tepërt. Në e mendoj se do t'je diçka tjetër, nështë ta si fillim nuk do t'pëlqehet, po do të mësohen. Se në herë publiku është edhe me se ta ushqesh. Nuk është gjithmonë faji tyre, sa është edhe faji onë, atë shka ne kemi stërbirë. Do t'a drejtosh, nuk është gjithëm që do pësosh. Por, sa t'jetë kjo pjesë që e ka dhe mundësin e zgjedhje, së një me binën që do t'jetë sërisht zgjedhja A, që ato kanë bërë gjithmonë. Në fakt, unë e pash një pjesë aty, jeti me Besën. Kujtohet pjesa kur thotë kam kthy shpinën, është tipike se ai ka batutën të vetën, edhe ai të del edhe sa herë të doj, del nga skenari, por nga ana tjetër mori një përgjigje ashtu siç duhet, edhe siç është modeli i tij edhe nga ti. Pra kemi, nuk është se s'ka feeling në këtë Jo se ata nuk dojnë, jo, ata edhe dojnë këtë frymën e re, sepse Besa është pa tjetër një personaj shumë popullor dhe ajo shka ka, besoj se e ban edhe ma interesant është pikrisht ajo qiltërsia, tjeshtësia që ka si në skena shu dhe njëtë përdiqme. Po të shu pomenohem edhe ma gjatë, në është ta diçka nëryshe në skena është Sander Ruqi që mundohet me tjelë herë pas herë, sepse nuk besoj se ndollë shpesh në tatër mi gjeni tjetë një tragikomedi, edhe të përstatur në estradë, në publik që është mësuar me estradë. Pa tjetër, fakti që ai solli Notre Dame de Paris, që është një krye vepër botërore, një version të tillë, mendoj se nuk kishte se si vinte diçka e re më fuqishëm se kaq. Dhe tashi që e mendoj publiku e priti shumë mirë. Normalisht.
Edhe e kuptoj shumë. Dhe e kuptoj shumë mirë. U bë pranueshme me. Po, dhe e kuptoj shumë mirë. Po, ja kjo është duhet të jetë ndihma e këtyre bigve, le të themi. Çfarë? Çfarë? Duhet të jenë, duhet të jenë në këtë rast, duhet të jenë open minds, në këtë rast bile ndonjëherë edhe open heart. Duhet të dyja. Ketlin, po me këngën, përdorimin e showt, show valetës, si jemi? Me këngën. Unë ndoshta ta kam thënë në intervistën e kaluame, kënga nuk ka kënd kur pasioni im. Unë jam rrit një familje ku nana është këngëtare. Pjesa tjetër janë tanë të pasionuar mas këngës dhe ndoshta ka kënd fryma që unë jam ushy dhe e kam dashur, por nuk ka kënd pasioni im. Unë e kam zgjell këngën një formë për dalë në skenë, sepse kam kënë shumë e vogël dhe unë e kam thënë që kam marrë mikrofonin dhe kam thënë kam nënën më të poshtër në botë se bjen tonë fëmijët e Shkodrës me knu përveç mejet. Dhe unë aty kam dalë po bë prova, po e di se që do kënoj dhe faktikisht unë nuk e kam pas kur këtë përgjësin kur kam dalë në skenë se si do të kënoj se sa pjesën e interpretimit të këngën. Me kalimin e kohës provova prezantimin dhe prezantimi ishte prap diçka që më bani që unë jo ta harroj po ta la pak mas dorët këngën. Edhe aty e kuptova se nuk ishte pasioni, ishte thjesht diçka që unë e kisha për dorë si trampolin. U mora me prezantimin, merdi mundësia e aktrimit dhe mund them se ndoshta për herë të parë jam fiks në skenë për atë që unë du me kenë. Edhe është masë e drejtë dhe logika. Unë jo se nuk e kam qef kur dalë kënoj, për shembull fakti në këtë festivalin që ne kishim, unë kisha mundësi të kënoj një ndër këngët e mia të preferuara, ta interpretoj si du dhe e shijova pafund, por nëse ajo do të ishte diçka që unë do ta bëj çdo natë, nuk kam e bindur se do ta kisha vazhduar si profesion. Ka nevojë teatri sot e strada e Shkodrës sot për një showgirl? Për një model të tillë? Po ta them si publik, e tham... Sigurisht që ka. Sigurisht që ka. Për shumë arsye duhet t'je dikur që i realizon, sepse unë e shof se edhe gjanat që po shkruen sot, janë të shku drejt tendens një personit që i ban tona. Normalisht pa tjetër. Por unë si Ketlin nuk mu ta tham këtë gjë se i bjen si kur adoni më për Belulin. Me gjitha të, po tjetë në është ta dikush tjetër prapë që e banë, unë e para do të kisha shumë knaci, të shofë në skene dhe do të kisha duar trukit, po hezitu. Pyetja e fundit, Ketlin, është raporti i kësaj shoqërie që kemi sot edhe Shkodrës, po flasit për Shkodrës, me humorin edhe me arktyrin. Kemi rënë në një lloj pesimizmi apo në përgjithësi është një kohë e tillë dhe nuk kemi çfarë të bëjmë. Kemi shkuar me vetdashje në një lloj pesimizmi të tillë apo nuk e di, ka ndodhur ne është zhgrerur në një mekanizëm tjetër e tash nuk kemi zot të ta. Sepse po të bëj një parantezë. Ne kemi qenë në kohë shumë të vështira, shumë të errta, shumë të zymta, dhe kemi qenë shumë më shumë. Duhet ta pranojmë si fakt. Unë tash, për para, je e vogël, por nuk ja që e vogël, sa më si disu. Në moshën që edhe i bi dhe i bi shumë një. Duhet jetë kjo shfaqa, strada, show një diçka që me të vërtet qonë edhe optimizm, krijon edhe një sistem të shi atë dritën e munguar në fund të nili. Fakti që gjdo herë që në teatër është estrada jep shfaqje, sala është jo plot, po super plot, dhe më vjen keq sepse gjdo herë të biletarije unë marvesh njerëzi që kanë njërë për bileta mund të kishin bush edhe 3 në tjera salën ose 4 në tjera, kjo do thotë se kanë shumë nevoj me qesh. Dhe me gjithë se sot janë smartphone dhe shumë batuta, digjen edhe në rjetët sociale, sepse dikur në qohë se Ketlin ka tha një batuta po besi, dikur që i ka mlel bashkë dhe ka shkru një formë në është ta matë bukur. Sot janë të regjistuara, exact. Dhe ashtë dhanë në teatr dhe njerëzit kanë qesh në teatr,
sot në ndryshe, sepse unë e lexoj në shtrat, ti e lexoj në divan, ti qesh në vedi, unë vedi dhe iku batuta, dhe është më e vështirë ndoshta me shkru sot. Por unë jam e bindur që publiku ka nevojë për gjana argëtuese. Unë nuk them gjana argëtuese me të pa parlamentin, sa ajo është estrad në vedi, por e kuptoj që publiku e dën estradën edhe më pëlqen fakti që edhe në teatër Migjeni kjo gjë është kuptu edhe jashtë dhanë më shumë hapsinë kot e fundit me ndonjë estradë. Do të varet gjithçka nga legët apo nga vizioni Ketlin për zhvillimin e këtij ditë. Kjo nuk po them në mënyrë më bruta. Është çështje financiare. Vetëm kjo apo patjetër që do dhe vizion. Kjo nuk më takon fix mu ta them, po besoj se pjesa financiare është ma problematike. Sepse çështja financiare shpeshherë njerëzit nuk i lejon as ta hapin vizionin. Sepse dihet që ku janë vendet më të varfra, ato janë më të pashkullume, më të paemancipume. Dhe po në familje tilla, gjithmonë na i mendoj se është pjesa ekonomike, nuk mendoj se dikush që ka mundësin, ka edhe raste, por besoj se çdo njeri që ka një mundësi mundohet të hap vizionin e familjarve ti e po e shoqërisë që e rrethën. Na i besoj se e para, uroj tjetë e para, sepse më duket e trisht tjetë e dyta. Po je provime? Vjen nga provime? Jo, ke marru shkollën? Jam në master. Në master? Kam marru ka një vjet që kemi bërë emisionin bashkë. Ka fix një vjet. Normal. Kam marru për shkenca politike, sepse unë edhe kur më pyesin, më thamë jo më kot, kam marru për shkenca politike, teatri me parlamenti kanë shumë pak ndryshime. Nga herë janë edhe bashkë. Po, shumë, kanë shumë ngjashmëri. Po së djebë masterin për komunikim, mendoj se do të mblenë, si kur unë akoma nuk e kam fix idejnë e qartë se që do jetë Ketlin të ardhmen, por mendoj se komunikimi do tjetë gjithmonë diçka që do të mnemojnë, sepse e kam përdorë që fmi pa e ditë se po e bëj, e jo të ashi që jam rritë. Ketlin, unë të uroj sukses shkollë në shfaqe, edhe në kankë pa tjetër, pëlqej shumë kur këton, por edhe kur drejton, pa tjetër që për mu e një nga vajzat ma me talente dhe ma kurajoze, edhe këtë dytën duhet apërënën. Të uroj të gjithë mirat edhe të falenderoj që gjithë moni e gatshme edhe vjen kë intervistat e me. Me ci e ishte e jam, ja, të falenderoj shumë. Power Media. When your legs don't work like they used to before, and I can't sweep you off of your feet, will your mouth still remember the taste of my love? Power Media. Will your eyes still smile from your cheeks? Darling, I will be loving you till we're 70. And baby, my heart could still fall less heart at 23. Ajo çfarë ju imagjinoni mund të perfeksionohet akoma më tej. People fall in love in mysterious way. Power Media, studio e specializuar në xhirimin e klipeve, tashmë edhe të dasmës suaj. Zgjidhni Power Media në çdo event tuajin që ta ruani në mënyrën më perfekte. Ju vetëm vendosni datën, për çdo detaj tjetër mendojmë ne. Power Media, për te imagjinatës suaj. Përshëndetje miq të Spektrum. Këtë ditë ishte një nga përkujtimet e evenimentet më të mëdha, më të rëndësishme që Evropës i kanë ndodhur në disa qindra vjeçar. Në fakt ishte
30-vjetori i rrëzimit të murit të Berlinit. Ishte një 30-vjeçar ose kalimi i dekadave që shënjojnë ose përcaktojnë një model ndarje tipikisht ideologjik midis një kombi, por përbën edhe një nga faktorët kryesorë për të nxjerr konkluzionet se sa e rëndësishme është Evropa. Sa të rëndësishme janë idet për mi një Evropë të bashkuar dhe sa të rëndësishme janë idet për mi liri dhe demokraci. Në fakt, muri i Berlinit është emblema për të treguar diskordancën, raportin e thellë, atë ndryshim epokal midis lirisë dhe robërisë, demokracisë dhe diktaturës, të drejtave të njeriut dhe mungesës, jo vetëm të drejtave të njeriut, por mungesës në përgjithësi të njeriut si qenie kult në shoqëri. Është pikërisht muri i Berlinit ai që ka dhënë leksionet se si mund të jetë jeta andej dhe këndej barierës. Ka dhënë leksionet se kush dhe pse mund të ndërtohet dhe kush i ndërton në përgjithësi këto bariera. Ka dhënë leksionet e mëdha të diferencës së jashtëzakonshme në zhvillimin ekonomik, kulturor, pastaj janë tjerat me rradh që vjen politike, social. Ka dhënë t'i kuptoj botës që edhe në popullin më të kulturuar, por që bënë edhe ai gabimet e veta, fajet e veta, ndodhin pa asnjë dyshim, e them këtë fjalë, gjëma të tilla, marrëzi të tilla. Pse lindi muri i Berlinit i cili ra në natën midis datës 8 dhe datës 9 nëntor 1989. Si erdhëm tek formimi i murit, se këtë spesher si historia, si gazetarët, si emisionet nuk e përcaktojnë mirë dhe nuk e transmetojnë mirë në vlerën reale që ka. Si erdhëm ditët e formimit murit? Për çfarë? Në fakt, lufta e dytë botërore ishte fundi i raportit me një ideologji vrastare, kriminale, si fashizmi dhe nazizmi. Ajo bëri dëmë të mëdha, vrau njerëz shumë dhe patjetër duhesh mbyllur. Po në qoftë se kishte rënë, ishte shkatruar një ideologji dhe një diktaturë e madhe në qendër të Evropës, në popullin më të kulturuar të Evropës, tashmë po krijohej dhe ishte eminente dhe e qartë mbetja vetëm e një diktature. Dhe pikërisht me mbarimin e luftës së dytë botërore filloi edhe lufta e ftoftë, ose lufta e re botërore, por pa përdorur në mënyrë masive dhe të përgjithshme armët. Konferenca e Jaltës qartësoi mirë se kush do të ishte kufiri imagjinar në Evropë. Nazizmi kishte bërë krimet jashtëzakonshme në Ish-Bashkimin Sovjetik në Rusi, në Ukrainë, Bielorusi, ose më mirë themin Bashkimin Sovjetik, edhe në vendet tjera si që ishte Polonia. Dhe pikërisht për t'i bërë qefin edhe normalisht nuk mund t'a ndalin dot, si Stalinit edhe Bashkimin Sovjetik, nga prendi morët ju lejua marja e Berlinit, kërë qytetit. Ishte një hakmarrje. Miliona kishin vrarë gjermanët, por dhe rusët, duke avancuar edhe sidomos me antë rezistencës gjermane,
kanë vrarë në mënyrë të përgjakshme popullsi edhe Gjerman, plot. Nëse ju caktua si kufi imaginar dhe me gjithë se perëndimorët ishin larkë, në një farë mënyrë rusët të ndalën, sepse me atë turë që i kishin marë mund të shkonin deri në Paris, por i qëndruan paktit. Dhe ky pakti ishte pikërisht Gjermania Lindore. Të gjitha shtetet e tjera në linde e ranën asaj që është quajtur Suaz Sovjetike, u kthyen të gjitha në ish republikat demokratike, që e quenin vetën. Në fakt ishin vende që posundoshin nga diktatura e lindjes edhe nga komunizmi, sigurisht nga ndikimi i madh sovjetik. Shpesherë thonë rusë, është e vërtetë rusë, por kemi të bëjmë me bashkimin sovjetik, kemi të bëjmë me bashkimin e republikave socialiste sovjetike. Dhe aleatët e saj, si që më vonë rezultuan, Polonia, Hungaria, Bulgaria, Çekoslovakia, ish Jugoslavia, cila më vonë filloi ndarjen. Por keni parasysh se edhe ishin trupat ruse, të cilat ndërhyjn, harrova të them edhe Rumaninë, ndërhyjn edhe qiruan kryeqytetet e tyre me anën e ushtrisë. Në këtë pikë ne mund të konsiderohemi krenar, ne, Shqipëria, që edhe pse ram në një ideologji, trupa ruse nuk provuan brenda. Provuan bazë ruse të cilën sërish e nxorëm jashtë, por trupa ruse që të na çliroonin, jo. Dhe kjo është një... Njerëzit kur qetësohen nga antikomunizmi dhe komunizmi, do ta kuptojnë se sa e rëndësishme ka qenë për ne. Është një konferencë tjetër e cila është ajo e Poznan, që nuk përmendet shumë dhe nuk është kaq shumë elaboruar. Por aty pikrisht fillon edhe lufta e ftoft, ndarja e përgjithshme. Çfarë ndodhi? Ndodhi që në kryeqytetin e Gjermanisë, Berlin, filloi oazi i vetëm kapitalist në Gjermaninë Lindore. Miqtë të Spektrum, keni parasysh se Berlini ishte në Gjermaninë Lindore dhe Gjermania Lindore i takonte lindjes. I takonte, po themi, bashkimit sovjetik. Në fakt u formua Gjermania Lindore. Aleatët më të shtrenjta, më të dashura të bashkimit sovjetik, Stalinit dhe diktaturës. Berlini ndodhësh brënda dhe Berlini, kryeqyteti, ishte i ndarë për gjysmë. Kjo ishte edhe marveshit. Gjysmën, ose diçka më pak si gjysma i takonte Lindorve, dhe ishin trupat ruse, sigurisht brënda. Gjysma tjetër i takonte Amerikanëve dhe Britanikëve, dhe më vonë ata koptuan, morën edhe francezët cilët ishin të humbur në luft, por politikat perëndimore, sidomos ato të Amerikanëve, i donin francezët të ishin pjesë. Dhe kështu u formua oazi i famshëm i Gjermanisë perëndimore brenda Gjermanisë lindore, sepse Berlini perëndimor ishte një oaz i perëndimi. Në këtë rast, kemi të bëjmë me një nga ato pjesë të jashtëzakonshme të fillimit të luftës ftoftë. Gjermania Lindore vetë, po sidomos Berlini, ishte kulmi i kësaj lufte të ftoftë. Aty përplaseshin dhe qëndronin përballë njëra tjetrës, jo vetëm ideologjitë, por ekonomia, moda, arti, kultura, mirëqenia, etj.
Çfarë u pa që në fillim? Normalisht u pa që në fillim zhvillimi i jashtëzakonshëm i pjesës perëndimore dhe jo kaq shumë i pjesës lindore. Dhe rusët të donin të investonin nuk kishin kaq shumë se ishin të varfër, ishin të shkatruar nga lufta, ndërkohë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishin në kulmin e zhvillimit tyre, të zhvillimit demokratik dhe kapitalist. Dhe ato tashmë i kishin dalë për Zot, jo vetëm demokracisë në vendin e tyre, por edhe në Evropën perëndimore. Duhesh patjetër të lëvizej në këtë lloj drejtimi, për ndryshe kishin të humbur betejën me anë një giganti komunist siç ishte Bashkimi Sovjetik. Dhe pikërisht këtë e shikonin në Berlinin perëndimor. Një nga faktorët fantastik të cilët bën dallimin thelbësor ishte futja e markës moderne. Deutschmarkës moderne, e cila u printua në Washington dhe u zbatua në Gjermaninë federale perëndimore, po themi, po ju futet edhe Berlinit perëndimor. Dhe brenda ditës, miqtë e Spektrum, qytetari perëndimor u bë 5 herë më i pasur se sa qytetari i Berlinit lindor. Në Berlinin perëndimor filluan ato mirëqenjet që i jep kapitalizmi, demokracia, reklamat shumë ngjyrëse, liria e iniciativës, liria e fjalës, veshja, moda. Në Berlinin lindor akoma merreshin me ideologji, me fotografi të Stalinit, klasikëve të marksizmit. Filloi një dallim kaq i madh edhe në paga, edhe në mirëqenie, sa duke filluar nga vitet 53-54 mas vdekjes së Stalinit, po sidomos mas viteve 57, filloi hemorragjia e jashtëzakonshme e qytetarëve lindorë, të cilët kalonin në perëndim. Sepse deri në vitin 1961 ishte një marrëveshje që qytetarët mund të kalonin në 2-3 pika kufitare me dokumentat e tyre. Ishte një marrëveshje e tillë. Erdhi puna që nga Berlini lindor kalonin në perëndim 100.000 njerëz në vit. Dhe në një popullsi prej 2 milionë gjysmësh kjo ishte e jashtëzakonshme. Po kush iknin? Iknin mjek, inxhinier, profesor, akademik, njerëz kult të intelektualizmit, profesioneve, zanatli të jashtëzakonshëm. Njerëz që nuk besonin më në socializmin edhe komunizmin e trumbetuar nga Moska deri në Berlinin lindor, andej portës së Brandenburgut. Nuk besonin më në fantazmagorinë e pushtetit sovjetëve dhe bolshevikëve. Tashmë ishin bindur që ishte një diferencë e jashtëzakonshme me perëndimin. Ishte sekretari i parë i Partisë Socialiste Punëtore të Gjermanisë Lindore, në atë kohë nuk ishte Honecker. Ai në fakt ishte një nga gënjeshtarët e parë, i cili, edhe pse ishte lutur disa herë Krushovit që të bënte diçka, mi pikrisht të diferencë, sepse po turproheshin për ditë, duke ikur masat mëdha njerëzish, dhe Krushovi nuk e kishte vu kaq shumë ujin zjarr, ose nuk donte që të prishej një farë mënyre me amerikanët kaq shpejt. Bëri një blokadë toksore. Kjo ka qenë një nga veprimet që i nxori akoma më tepër bojën komunistave në Gjermaninë Lindore. Sepse amerikanët me anë të urës ajrore, aeroplanëve, çonin ushqime dhe nuk i lënin të vdisnin miqtë e tyre, është zakoni i Amerikës, nuk i lënë balt miqtë. Në ndryshim nga disa zakone evropiane, që nga njëre të lënë balt. Amerika jo, nuk e bënë. Dhe kjo urë ajrore në Berlinin perëndimor ju dha leksione të jashtëzakonshme lindorëve. Ju tregoi se perëndimi nuk dorëzohet. Demokracia nuk dorëzohet para diktaturës. Mirë ikja masive e njerëzve, edhe sidomos njerëzve kult,
Mirë fillimi i ikjes edhe nga Gjermania Lindore në Gjermaninë Perëndimore. Por dhe dështimi me urën ajrore, se izolimi që i bën Berlinit, imagjino një ishull midis linjes. E quan akoma më keq Partinë Komuniste Gjermanisë Lindore dhe sidomos alarmuan edhe sovjetikët. Dhe një ditë bukur, në një konferencë për shtyp, mos i bashtron për herë të fundit, del me deklaratën, Partia Komuniste del me deklaratën që ne nuk do ndajmë një qytet përgjysëm me mur. Kur në fakt, në verën e 1961-shit, në një ditë dhe natë të bukur, Berlini gdhiu, i ndarë, me tel me gjemba, me disa kulla, dhe filloi puna reale e ndarjes së Berlinit me një mur. Ky është fillimi dhe arsyeja e krijimit të murit Berlinit. Ajo qytë muri që do t'i mbronte nga fashizmi. Në fakt, në Gjermaninë Perëndimore në atë kohë ishte Konrad Adenauer, i cili ishte një antifashist i betuar. Ata vazhdojnë në lopë me idenë e fashistëve për te i murit. Do mbroheshin prej tyre. Në fakt, arsye ishte se po iknin njerëzit. Arsye ishte i qartë. Njerëzit iknin për ditë. Kishte hemoragjit jashtë zakonshme dhe si Lindja, si Bashkimi Sovjetik, si Partia Socialiste Punëtore e Gjermanisë Lindore e indoktrinuar akoma më keq se ajo e Bashkimit Sovjetik, po turpëroheshin në raportin që kishin me Perëndimin, e sidomos me oazin që ishte Berlini Perëndimor. Aty kishte Mercedes të fundit, mod të fundit, këtu vazhdonin me zila dhe zisa, njësoj si keni. Aty mirëqenia kishte arritur maksimumin e tyre, kishte boom ekonomik. Shpesherë në Gjermaninë Lindore vazhdonte racioni. Aty lejohesh të botohej, të thuhej, të shikohej çdo gjë. Aty ishte censurë e jashtëzakonshme. Kishte një diferencë të jashtëzakonshme dhe për pikërisht këtë u ngrit edhe muri i Berlinit. U vendos një strategji, u vendosën kulla dhe prej këtij momenti fillonte tragjedia e madhe e popullit gjermani ndarë përgjys. Fillojnë tentativat e largimit nga muri. Kini parasysh se ishte edhe një metro, cila drejtorinë e saj dhe trenive, tramvaj, e kishte në Gjermaninë Lindore. Kontrolloheshin tashmë, u blindua dhe kjo zonë. Është historia e famshme e kalimit Charlie, e demonstrimeve të forcës. Në pikën e kalimit Charlie kishte me vetëm një pikë aty, kontrolloheshin gjithë dokumentat. Gati filloi lufta e tretë botërore. Në një natë dhe një ditë të bukur. Ku rreshtuan batalionet tankeve nga të dy anët. Dhe lufta nuk filloi vetëm nga telefonata midis presidentit amerikan Kennedy dhe kryetarit të PKUS-it ose BRSS-s Krushov. Nuk është vetëm kriza e raketave. Kriza e pikës kalimit kufitar Charlie në Berlin ka qenë momenti ku mund të hapesh zjarr dhe aty do fillonte realisht dhe lufta e tretë botërore. Për fat nuk filloi. Gjermania Lindore u kthye në shembullin e botës. Në shembullin e parë të luftës të ftoftë, ku ishin përqendruar edhe agjentët më të mëdhej, shembullin e parë të diferencës midis lindjes komuniste dhe diktatoriale dhe Perëndimit, i cili po ishte në rrugën e demokracisë, në rrugën e lirisë. Nuk ishte kaq shumë kompakt dhe nuk ishte kaq shumë performant
po themi me demokracinë, por ama ishte në rrugë të demokracisë. Dhe sidomos perëndimit në një bum të jashtëzakonshëm ekonomik. Ku nuk pasuroheshin thjesht zbësh thjesht i fort shteti, bësh i pasur dhe i fort qytetari, familje. Mos harroni se kishim bumin ekonomik dhe viteve 60, 50, 60. Si në Gjermani, si në Evropë, dhe sidomos, pjesën doktrinare ekonomike të suksesit kapitalistit, që ishte Amerika, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Gjermania perëndimore ishte kuintesenca e këtij modeli diferencial midis lindjes edhe perëndimit. Gjermania perëndimore, e cila ishte me bazat më të mëdha amerikane. Ato është edhe sot e kësaj dite. Atëre quhesh Gjermania Federale, ndërsa pjesa lindore quhesh DDR. Deutsche Demokrat Republik. Ne i thoshim Gjermania e Lindore se Gjermania Demokratike. Atë kohë. Gjë që s'kishte lidhje fare me demokracinë. Nga muri i Berlinit kanë bërë mira tentativa dhe kanë vdekur mbi 1300 persona. Janë internuar dhe 200.000 persona. Janë dënuar mira familje. Ne e dim se izolimi gjakatari ishte i Enver Hoxhës. Por nuk kemi lexuar mirë historinë që do të thotë DDR-i. Izolimi. Ne kemi pas diferencë midis nesë dhe Kosovës dhe nuk kuptojmë që do të thotë që nuk ishte ne kush e di çfarë, po ishte shumë diferencë kot ish Jugoslavisë. Nuk kuptojmë çfarë diferencë ishte midis Gjermanëve, midis vllajit në Gjermaninë Lindore dhe vllajit në të cilët deri para 10 vjetësh kishin jetu me njëri tjetrin, ose deri para 2 vjetësh kishin jetu me njëri tjetrin. Nëse kuptojmë një mur të lartë 4 metra, mbulu me pastaj edhe me hekra, pastaj edhe me kulla, pastaj edhe me dritë, pastaj edhe me korrent, ku kanë vdekur mijëra vet. Muri i Berlinit ka shembujt e para të arratisjes së ushtarëve, të cilët hidhin pushkën dhe kalonin në perëndim. Muri i Berlinit ka vrasin dhe lënin aty për faqet zezë në sytë kamerave ki një djali tri. Muri i Berlinit ka me qindra tunele të arratisjes, të suksesit dhe mos suksesit. Muri i Berlinit ka historinë e madhe të arratisjes familjes, një tunel mbi 100 metra të gjatë. Muri i Berlinit pastaj ka edhe vrasjen e ushtarit të parë, të cilët e shpallën hero, sepse një familje që parë arratisej, ishte një familje që parë arratisej, u përballë me këtë ushtar dhe ai u tregua, normalisht ishte ushtar, u tregua agresiv. Dhe një prej të arratisurve të qelloi dhe më vonë i vdiq. Duke shkaktuar egërsinë akoma më të madhe të atij që quhesh pastaj Honecker dhe që ishte një nga njerëzit më të indoktrinuar të lindjes, akoma më i keq se sa ato në Bashkimin Sovjetik ose në Moskë. Akoma më kokfort dhe gjakatar. Po, edhe gjakatar. Stazi nën regjimin e Honecker është një nga organizatat dhunuese përndjekse më të këqija në botë. Absolutisht ne kemi pasur sigurimin e shtetit, po ai ka qenë një hiç gjë në krahasim me atë makineri gjigande të Stazit. Kur them makineri gjigande, vetëm letrat të cilat ishin përpunuar për çdo lloj banori, jo vetëm Gjermani Lindore, po edhe në Gjermaninë perëndimore vinin 4.000 tonë. Letra
spionime, presione, hetuesi, vrasje në kufi, vrasje lumeve, kishte që kalonin edhe lumin. Janë spektakolare arratisjet e vëllezërve i pari me anë të një teleferiku, nga murin mur, se nga palatin palat. I dyti, pastaj, me anë të thyre skufiri dhe të tretin dy vlezit e marin me anë të disa planerëve dhe ulin të porta e Brandenburgut. Janë spektakolare arratisjet, jo vetëm me tunele, arratisjet me makina, fsheja në për makina, në fillimet e tyre. Janë spektakolare arratisjet me balon, tentativa e parë e dështuar e balonës dhe ike e dy familjeve bashk me antë balonës, duke vendosur veten në rrezik. Janë spektakolare iket me surf, po kësaj radhe për në Danimark, nga Gjermania lindore. Janë spektakolare iket me tren, në ratise me disë shinave, janë vdekjet në mur, vrasjet në mur, të cilat të shma kanë kompletuar atë që konsiderohet ku do në bot dhe përbalen e luftës ftoft. Me disë sistemit të famshëm socialist edhe kapitalismi. Muri u ndërtua si pasojë e humbjes së betejës dhe luftës të një sistemi nda një sistemi tjetër. Ndërtimi i murit pikërisht këtë do të tregoj, humbjen e betejës. Ata që ndërtojnë mure janë humbësat. Kush do që ta bëjë, edhe në ditët e sotme. Sepse nuk kanë mundur të rregullojnë dhe proceset në përgjithësi me anën e një raporti që ndërton shoqëria demokratike me botën. Dyshimet e mëdha atëherë se mund të jetosh mirë në Gjermaninë Lindore, e cila bëri plane ta sofistikonte akoma më tepër murin. Onegri nuk mendonte për asgjë tjetër. Dhe një lloj mirëqenie relative që ju dha nga Bashkimi Sovjetik Gjermanisë Lindore nuk i bën fajde. Nga diferenca e madhe që kishin me Gjermaninë Perëndimore, me zhvillimin e jashtëzakonshëm të saj. U arrit deri aty sa Honegger me të famshmin Strauss të merrnin pare për lirimin e të burgosur e politik dhe pastaj ato pare shkoj puna deri në 50.000 marka një të burgosur e politik dhe pastaj ato lek, euro, deutschmarka i fusin prapë për rregullimin e sofistikimin e murit. Që një tragedi e cila kishte edhe atë që konsiderohet masane imoralitet politik brënda. Dhe në 6 muajt e fundit, mendohesh se murit do të sofistikohesh, do bësh një mur alternativ, një mur digital, me kamera, me sensor, me që në 88, 89. Dhe mendja e asaj partije, ati shteti ishte pikërisht rregullon të murin. A i mur hante miliona e miliona, duke i majtur njerëzit të izoluar, ndërko që në kraun tjetër të murit ato ishin të lirë, zhvilloheshin, jetonin mirë. Me antë ati muri u indoktrinuan shumë njerëz. Po, u indoktrinuan, u përndoqen, po dhe u indoktrinuan shumë. Shumë Gjermano Lindor. A i murë me antë stazit ka kryuar miliona e miliona dosje të cilat Gjermania si një shteti qytetruar i zidhi në mënyrë të qartë e të saktë.
aty kishin spionuar vllai vllain. Fëmia prinin, prini fëmin. Në torturat edhe në presionet e shtazit kishin prishur mira familje, shkatruar martesa, shkatruar shoqëri. Dhe Gjermania që në fillimet e saj u mundua ti sheshonte, ti qonte në vëndën e tyre. Dhe e ka bërë me shumë dëshmëri. Nuk i la më të merin as pushtet, nuk i la më të shesin as mend, nuk i la më të riciklohen, si që ricikluan dhe janë këtu. Presidenti Kennedy bëri një vizit për balë murit Berlinit në kulmin e nxehtësisë dhe përplasjes. Dhe ju tha sovjetikëve, ju tha gjermanëve lindorëve, mu për balë murit edhe në portën e Brandenburgut, unë jam një berlinez. E bëri këtë për t'ju treguar që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kur nuk do të lejnë Gjermaninë në dorë të diktaturës. Po ashtu dhe presidenti Reagan, shumë më vonë në kohët Gorbaçovit, i kërkon ati ose më mirë të themi, i lutet, i thot, zoti Gorbaçov, shëmbe një atë murë. Sepse aji realisht ishte muri i turpit. Ishte muri që turpronte gjithë botën, po sidomos turpronte Evropën. Evropën e qytetruar. Aji murë ra sepse jo vetëm kishte rënë perandoria e madhe sovjetike, por dhe Gjermania lindore ishte bërë si dikur që ikni njerëzit gazi i botës, gazi i perëndimit. Sa do që mundohësh, sa do që i thonë shkodranë që i jep të vete, sa i kishte mbetur shumë mbrapa, jasë zakonisht mbrapa. Kishin vetëm armë, demagogji dhe murë. Në anën tjetër pastaj kishte presion, nuk po them uri, po varfëri relative, sigurisht, dhe shëmti ideologjike. Kishin vetëm parada ushtarake. Ndërkohë që në anën tjetër të murit bënin parada mode, shfaqje, koncerte dhe jetonin jashtëzakonisht mirë, më mirë se kushdo tjetër në botë. Muri Berlinit ra dhe të gjithë kemi parë ato pamje fantastike të bashkimit popullit Gjerman. Të gjithë kemi parë ato goditjet që ofte me i qakish të vogël. Të gjithë kemi parë suvenirët që mërnin nga muri dhe të gjithë kemi parë dhe ato piktura, ato mrekulli ideore të cilat u vizatuan murë. Muri Berlinit është simboli i luftës ftohtë, po dhe simboli i humbjes të betejës dhe luftës njëkohësisht midis lindjes edhe perëndimit, midis diktaturës dhe demokracisë. Është vërtet që demokracia është e pa përkryer, po dhe demokracia më e keqe është shumë më e mirë se diktatura më e mirë. E kemi të qartë që demokracia kur zbatohet keqë, është diçka që të merë në qafë të shkatron. Por është prapë më e mirë se sa një moment kur të vrasin kufi, kur të izolojnë, kur të lejnë pangrën, kur të diferencojnë nga bota, kur të marrin dhe shpirtin, kur nuk të lejnë pronën dhe kur të bëjnë që ti të ulurish me vete pse kam dalë një jetë. Dhe këtë ne kemi provuar jashtë zakonisht mirë, sepse kemi pasur një vetë murë të ngritur në mënyrë të qelbur, po e them copë këtë punë, në mënyrë të keqe, të poshtër dhe diktatoriale. Muri Berlinit është një nga simbolet më të mëdha të luftës ftohtë, por edhe simbolet më të mëdha për të kuptuar diferencën midis diktaturës dhe demokracisë. Dhe kjo e aplikuar midis kombit më të qytetruar, më të madh që ka Evropa, kombit gjerman.